Në këto çadra, në kufirin mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Meksikës, ndodhen të paktën 40 fëmijë që mbahen të ndaluar. Ata janë vetëm disa prej rreth 4200 të miturve të pashoqëruar që kanë bingarkuar autoritetet amerikane në javën e fundit, çka ka bërë që administrata Biden të hidhet në mbrojtje lidhur me situatën. We did not expel them as the Trump administration did. Ne nuk i dëbuam ata siç bëri administrata Trump. Ne i morëm ata dhe i vendosëm nën kujdesin e shërbimeve shëndetësore dhe humane, derisa t'i vëmë nën kujdestarinë e prindërve. Of a parent. Rritja së fundmi e numrit e migrantëve në kufirin amerikan mund të jetë shkaktuar pjesërisht nga një perceptim se nën administratën e re të presidentit Biden, Shtetet e Bashkuara janë më mikpritse ndaj azil kërkuesve. This is one of the steps that Ky është një nga hapat që presidenti mendoi se do të ndihmonte, jo si një zgjidhje përfundimtare, por që do të ndihmonte në përshpejtimin e procesit të shqyrtimit kërkesave për azil. Do ndihmonte për të garantuar që njerëzit që po vinë nga përtej kufirit të kenë qasje të kujdesi shëndetësor. Është e qartë se shifrat janë jashtëzakonisht të mëdha. Kjo është një sfidë e madhe. Disa nga republikanët që kanë vizituar kufirin thonë se presidenti Biden e ka përkeqësuar problemin. Ata pretendojnë se politikat e tij po lejojnë futjen në Shtetet e Bashkuara të dyshuarve si terrorist. The health of this nation, shëndeti i këtij vendi, siguria e amerikanëve dhe kufiri ynë janë detyrat e presidentit. Is the job of the president. Një zgjidhje afatgjatë lidhur me debatin e kahershëm mbi emigracionin do të jetë edhe më e vështirë për të gjetur. Demokratët e dhomës përfaqësuesve pritet miratojnë këtë javë dy projekt ligji që do të mbronin nga deportimi punojësit e fermave dhe emigrantët pa dokumenta të sjellë në Shtetet e Bashkuara në moshë të mitur. Këto janë vetëm dy pjesë të vogla të reformës së emigracionit të presidentit Biden, miratimi të cilave do të siguronte status ligjor për shumicën e 11 milionë emigrantëve që jetojnë me frikën e deportimit. It will modernize our system. Do të modernizoj sistemin ton, do të ofroj një rrugë drejtmarrjes së shtetësisë për punojësit e zellshëm të komuniteteve tona, bashkimin e familjeve dhe rritjen e mundësive për imigrim të ligjshëm. Immigration. Por legjislacioni gjithëpërfshirës nuk ka mundësi të kalojë në Senat, ku demokratët gëzojnë një shumicë të ngushtë, ndërsa pjesa dërmuese e republikanëve refuzojnë duke parë si amnistin ndaj emigrantëve pa dokumenta. There are pieces on the immigration front. Ka pjesë që lidhen me emigracionin që mund kalojnë me mbështetjen e të dyja palëve dhe DACA është sigurisht në kryet listës. Ka pasur mbështetje të gjerë dy palëshe për ndrymtarët. Çështjet më të ndërlikuara janë ato që lidhen me sigurinë kufi dhe një rrugë drejt shtetësisë për ata që jetojnë në Shtetet e Bashkuara për një periudhë të konsiderueshme kohore. For people who have been in the United States for a significant period of time. Udhëheqësit e Senatit thonë se dy projekte ligje të dhomës përfaqësuesve do të votohen në muajin prill.